Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Përfaqësues të lëvizjes qytetare për mbrojtjen e Shatërvanit dhe të vlerave të Durrësit kanë akuzuar sot kryetarin e Bashkisë së Durrësit për shkelje dhe shpërdorime të financave publike në lidhje me zbatimin e projekteve të ndryshme urbane, duke përfshirë edhe rivitalizimin e qendrës së qytetit, projekt ky që largoi përgjithmonë Shatërvanin nga sheshi Liria. Njëkohësisht qytetarëve të Durrësit është të drejtuar një thirrje për të protestuar ndaj abuzimeve që po ndodhin. Përfaqësues të shoqatës për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, nëpërmjet një deklarate të tyre, kanë dhënë një sër arsyesh ku sipas tyre del në pa shkatërrimi i vlerave të këtij qyteti dhe shpërdorimi pa kriter i fondeve publike. Shprehim revoltimin qytetar ndaj abuzimeve disa vjeçare që janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen taksave të qytetarëve, duke dhunuar dhe shpërfillur kundërshtinë e tyre ndaj makabritetit që pushteti vendor ka ndërmarrë në dëm të historisë, arkeologjisë dhe identitetit ton qytetar e kombëtar. Investime maramëndëse për të panevojshme në sheshin Liria dhe në rrugën e plazhit. Miliarda lek nga taksa tona betonizohen për përfitime personale, ndërkohë që qyteti rënkon në varfëri e kërkon rrugë të shtruara, ujë jo me fekale 30 minuta në ditë, ndryqim të rrugëve dytësore edhe për të mos e ushqyer krimin, çerdhe, kopshte, shtëpi fëmijësh e të moshuarish, të reja të mirëmbajtura, politika zhvilluese për t'i dhënë frymarrje jetës ekonomike e sociale. Bazuar në arsyet e mësipërme, përfaqësues të shoqatës i bëjnë thirrje qytetarisë dursake, shoqatave të ndryshme dhe shoqërisë civile të ngrenë zërin qytetar dhe të protestojnë në mbrojtje të vlerave dhe dinjitetit të këtij qyteti. Ne, nismëtarët e televizjes qytetare, ftojmë në sheshin Liria të mërkurën në orën 17:00 të gjithë qytetarët dursak, të gjitha shoqatat dhe partitë që janë në opozitë. Ftojmë shoqatën Durrësi, Shoqatën për mbrojtjen e vlerave të qytetit të Durrësit, Shoqatën e të përndjekurve politik, Shoqatën Kosova e Çamëria, Forumin e Durrësakëve dhe të gjithë ata që ndjejnë veten pjesë të qytetit të Durrësit dhe shoqatave durrësake. Ftojmë të gjitha partitë opozitare të jenë në krahun ton dhe të ndihmojnë qytetarinë durrësake, si Partinë Republikane, Partinë Demokratike, Partinë Agrare, Partinë e Ballit Kombëtar, Partin Lidhja për Zhvillim Kombëtar. Ti bashkohen marshimit paqësor në mbrojtje të drejtave të qytetarëve dhe identitetit të dhunuar. Viti që sapo u mbyll ka shënuar një numër më të lartë vizitorësh në amfiteatrin e Durrësit, krahasuar kjo me një vit më parë. Ndërkohë këtë vit pritet të rihapet për vizitorët edhe Muzeu Arkeologjik, i cili premton të nxisë një interes edhe më të madh nga vizitorët, veçanërisht të turistëve të huaj. Amfiteatri Romak i Durrësit, më i madhi në Ballkan dhe i krahasueshëm për nga përmasat me amfiteatrot më të mëdhenj të zbuluar të botës antike, ka njohur rritje të numrit të vizitorëve përgjatë vitit 2014, duke rritur të ardhurat e institucionit në masën 87% më shumë se viti paraardhës 2013. Një fakt i tillë bëhet i ditur nga drejtori i Drejtorisë Rajonale të Institutit të Monumenteve të Kulturës në Durrës, Ledion Lako. Duke bërë një krahasim të vitit 2013 me vitin 2014, kemi pasur një rritje të konsiderueshme, sepse në vitin 2013 ka pas rreth me pagesë, kanë qenë rreth 3500, kurse këtë vitin 2014 kanë qenë 6700, siç thash edhe më parë. Kjo do të thotë që kemi një rritje 87% të vizitorëve me pagesë. Kjo ka ndodhur edhe për shkak të rritjes së fluksit të turistëve, rritjes së ndjeshmërisë ndaj trashëgimisë kulturore, por edhe falë edhe një pune të konsiderohet punë të mirë të bërë si nga specialistët, por edhe promovimi që drejtoria i ka bërë amfiteatrit të Durrësit. Mëtej, drejtori Lako shpreh bindjen se në vitin 2015 tregusi do të njohin rritje, jo vetëm në sajt të rritjes së ofertës turistike, por dhe disa projekteve tashmë të nisura dhe një pune më të mirë promovuese si në media ashtu dhe në rrjetet sociale. Për vitin 2015 ne kemi planet të qarta se si do promovojmë jo vetëm në përmjet faqes tonë
të Facebook-un, të internet, rrjeteve sociale që ne përdorim, por edhe në përmjet medjave të sidomos lokale të cilat në ndimojnë shumë, por edhe kombëtare, për të promovuar monumentet e qytetit Durrësit. Në plani jonë për 2015-ën është që të arrisim akoma më shumë këtë grafik, vizitorët në qytetin tonë të ketë edhe një kontrol përsa i përket biletarive, në mënyrë më të mirë që të rrisim dhe të ardhurat, këto të ardhurat shkojnë për buxhetin e shtetit dhe ne na kthehen në një formë për të investuar në këto monumente. Duhet thënë se Drejtoria Rajonale e Monumenteve të Kulturës në Durrës për gjatë vitit 2014 ka qenë angazhuar me disa projekte dhe investime në mbrojtje të monumenteve tona historike. Porti i Durrësit mbetet nyja kryesore e komunikimit të vendit tonë me botën, veçanërisht sa i përket importit dhe eksportit të mallrave. Megjithatë, porti vjen të mbetet i preferuar edhe për udhëtarët. Për vitin 2014, numri i udhëtarëve ishte 8% më i lartë se sa i vitit 2013, ndërkohë që sasia e mallrave shënoi rritje me mbi 4%. Të dhëna nga autoriteti portual Durrës bëjnë të ditur se gjatë vitit 2014 në portin e Durrësit janë përpunuar afro 3.718.000 ton madhra, ose 4% më shumë se sa janë përpunuar gjatë vitit para ardhës. Si pas statistikave të autoritetit portual, gjatë vitit që kaloi, volumet për eksportit kanë pësuar një rënje prej 4%, ndërsa volumet e importit janë rritur me 11%. Të shprehura në shifra, gjatë vitit 2014 në kalatat e portit janë ngarkuar dhe nisur drejt porteve të tjerë rreth 1.6 milion ton madhra, ndërsa janë shkarkuar më shumë se 2.1 milion ton madhra. Klinkeri dhe qimento me respektivisht 235.000 ton dhe 193.000 ton, si dhe prokatet e lamarinat me 132.000 ton, zënë vendet e para në listën e madhrave të eksportit, ndërsa nuk mungojnë edhe kromi dhe heku nikeli me sasi më të vogla se 100.000 ton. Statistikat portuale bëjnë gjithashtu me dije se rreth 1/3 e madhrave janë përpunuar në terminalin e kontenjerve, numri i përgjithshëm i të cilve në njësi kontenjerike arrin në afro 100.000 ton, ose 9.700 njësi më pak se sa viti 2013. Nga statistikat e autoritetit portual, mësohet se gjatë periudhës 12 mujore të vitit që lan pas, tragetet janë shfrytzuar nga 774.682 udhëtar gjithsej, ose 8% më shumë se sa periudha para ardhse. Tragetet e linjave detare nga Durrësi, drejt porteve të Italisë, Barit, Brindisit, Anconës dhe Triestes, kanë transportuar një vëllim të përgjithshëm prej afro 731.000 ton madhra, ose 21.000 ton më shumë se sa viti 2013. Të rinjtë e diplomuar të cilët pas largimit nga shkolla përballen me vështirësitë e tregut janë bërë sot pjesë e një seminari trajnues mbi sipërmarrjen. Në një aktivitet të mbështetur edhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, të rinjtë e profesioneve të ndryshme do të mësojnë të fshehtat e përgatitjes së projekteve të përfitimit të financimeve dhe të zhvillimit të një biznesi privat. Shkolla e mesme profesionale kombëtare Beqir Çela në Durrës ka mirë pritur një aktivitet trajnues treditor me nxënës maturant pranë kësaj shkolle. Aktivitet ky i organizuar nga Fondacioni Partnerët Shqipëri me mbështetjen e ambasadës amerikane në Tiranë dhe Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë. Ky aktivitet zhvillohet në kuadër të projektit Sipërmarrësit e Rinj Shqiptar, i cili sipas drejtores së Fondacionit Partnerët Shqipëri Juliana Hoxha synon të mbështesë nxënësit e shkollave profesionale Beqir Çela në Durrës dhe Harry Fulc në Tiranë të zhvillojnë aftësitë dhe shpirtin e tyre sipërmarrës, të krijojnë dhe zhvillojnë idetë tyre të biznesit. Ky kamp synon që të ketë një vlerë të shtuar duke synuar zhvillimin aftësive të menaxhimit të biznesit. Që nga si të krijohet një kompani, ata kanë ardhur me disa ide të para produktesh në këtë trajnim dhe si pjesë e tij në këto 3 ditë neve do të mundësojmë që ata të kristalizojnë këto produkte, të dalim gjithë elementet e tij me një plan biznesi, me çmimin për produktin, me planin e marketingut. Dhe në fund të 3 ditëve neve do të kemi një panel biznesmenësh nga qyteti i Durrësit në Tiranë, respektivisht nga qyteti i Tiranës, të cilët do të zgjedhin idet më të mira, të cilët vinë nga këto grupe të rinj, ata kanë bërë ndërkohë grupet e tyre. Në këtë mënyrë neve synojmë që vetëm t'japim, të zhvillojmë aftësitë konkrete
për të mundësuar këtyre të rinjve që mbarojnë shkollim profesional të jenë të suksesshëm në treg, por të japim atyre edhe një mundësi e cila sot është pothuajse e pamundur për të materializuar këto ide të tyre. Idet të cilat do të rezultojnë më të mirat nga kampet e biznesit, do të prezentohen në një konkurs me qëllim sigurimin e financimit nga bizneset lokale dhe ndërtimin e marrëdhënieve për ngritjen e bizneseve të suksesshme nga idet fituese. Duke renditur taksat dhe çmimet e rritura dhe veçanërisht çmimin e karburanteve dhe të energjisë elektrike, deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku ka denoncuar situatën gjithnjë e më të vështirë ekonomike të biznesit dhe familjeve shqiptare. Në një deklaratë për media, Tabaku ka bërë të ditur se fillimi i këtij viti ka gjetur qytetarët dhe bizneset në një situatë më të vështirë se asnjëherë më parë. Viti 2015 filloi me taksa të rritura, me çmim të rritur të energjisë, tha ajo. Deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku në një deklarat për mediat nga Selia Blu ka thënë se ky anari ka gjetur qytetarët dhe bizneset në një situatë më të vështirë se asnjëherë më parë. Viti 2015 për biznesin filloi me taksa të rritura, me çmim të rritur të energjisë. Të gjithë do të paguajmë 25% më shumë për energjinë elektrike, ndërsa bizneset do të paguajnë 33% më shumë, duke ndikuar kështu në rritjen e çmimeve të produkteve, tha Tabaku. Shqiptarët fal taksave të reja do të paguajnë më shumë për karburantet, edhe pse në bursat ndërkombëtare çmimi i naftës është më i ulët i 7 viteve të fundit. Ne sot paguajmë 1000 lek taksa për çdo litër karburant. Në vendin fqinj në Maqedoni karburanti tregtohet 15% më lirë, në vendet e Bashkimit Evropian kjo shifër varion deri në 30% më lirë. Ndërkohë që në Shqipëri për shkak të kësaj qeverie është e pamundur ulja e mëtejshme e çmimit. Jemi shndëruar kështu në vendin lider në rajon edhe në Europë për çmimin e karburantit, që rritet jo si pasojë bursës, por si pasojë taksave qeveritare ndaj tij, ka shtuar deputetja demokrate. E gjithë kjo vështirësi ekonomike që shumë shpejt mund të shkojë në një mbijetesë për shumicën e shqiptarëve që u premtua parajsa, është vetëm pjesa e parë e dhuratës së një kryeministri i cili nuk di të jetë ekonomist por vetëm piktor, ka theksuar në mbyllje të deklaratës së saj deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Dhunimi gazetarit Elnis Kuqi sot në mesdit 50 metra larg komisariatit të Gjiro Kastrës është një këmban alarmi për dhunimin e fjalës së lirë dhe për kërcënimin e lirisë së shprejes. Në këtë mënyrë përmes një deklarate për mediat, sekretaria për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike Grida Duma ka denoncuar dhunimin e gazetarit të Rilindjes Demokratike. Partia Demokratike ka quajtur këtë akt si agresion drejt fjalës së lirë, që sipas Dumës është frymzuar nga kryeministri Edi Rama. Sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike Grita Duma ka dënuar sulmin fizik ndaj gazetarit investigues Telnis Kuqi ndodhur sot në Gjiro Kastër, në mes të ditës dhe vetëm 50 metra larg komisariatit të policisë së shtetit. Duma ka deklaruar se dhunimi i gazetarit Telnis Kuqi sot në mesdit 50 metra larg komisariatit të Gjiro Kastrës është një këmban alarmi për dhunimin e fjalës së lirë, për kërcënimin e lirisë së shprehjes, ta sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike teksa ka shtuar se gazetari Kuqi është i njohur për qëndrimet e tij kritike dhe për investigimin e korrupsionit dhe të trafikut të drogës. Nuk është as pak rastësi goditja e tij në mes të ditës dhe fare pranë zyrave të shtetit. Nuk është rastësi dhe këtë e vërteton qartazi fakti që komisariati Gjiro Kastrës disa orë pas ngjarjes vazhdonte të mos pranonte kallëzimin e tij me pretekste të papranueshme, ka vijuar me deklaratën e saj Grida Duma. Ajo ka theksuar se teksa Edi Rama bën gjithçka që të shesi demokrat konceptin e tij të lirisë së shprehjes në Paris, këtu në vend din që ai qeveris fjalë lirë goditet, gazetari dhunohet në derën e komisariatit, deputeti opozitës goditet. Revanshi agresiv ndaj fjalës ka burim frymëzimi kryeministrin e vendit, duke kërcënuar opozitën, duke organizuar skenarin e dhunës në parlament, duke mos dënuar e duke mos u distancuar nga kërcënimi i kryetarit të opozitës. Edi Rama ka dhënë miratimin e tij për goditjen e fjalës së lirë, ka theksuar sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike, e cila edhe i ka bërë thirrje policisë të reagojë menjëherë dhe të vërë para ligjit agresorin.
Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në qarkun e Fierit ka intensifikuar kontrollet në njësi tregtare ushqimore dhe veçanërisht në ato që gjenden pranë spitalit rajonal dhe shkollave. Mes të tjerave, objekti kontrolleve kanë qenë lëngjet e frutave dhe kompostot, ku në një rast janë sekuestruar afro 50 kg produkte të tilla, të cilave u kishte kaluar afati i përdorimit. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit nga disa subjekte që u gjetën me shkelje ka marrë edhe masa administrative. Drejtoria rajonale e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit ka sekuestruar gjatë ditës së dieshme 50 litra pije jo alkolike, të cilave u kishte kaluar afati për tregtim. Sasi e lëngjeve të frutave u gjet në një njësi tregtare pranë spitalit rajonal të Fierit. Nisur nga ky zbulim, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka ndërmarrë një aksion të gjerë kontrolli, veçanërisht në njësi tregtare ushqimore, të cilat shesin lëngje frutash dhe komposto. Në ditën e parë të aksionit, kontrollet janë përqendruar pikërisht në vargun e njësive tregtare pranë spitalit rajonal. Drejtori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Fier, Frederik Çuko, ka bërë të ditur se ndaj subjekteve të gjetura në shkelje të ligjeve mbi sigurinë ushqimore janë marrë edhe masa administrative. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, Drejtoria Rajonale e Fier, ka marrë një aksion për kontrollin e të gjitha subjekteve tregtare që tregtojnë lëngje frutash, pije jo alkolike, të cilat për të parë skadencën e tyre, duke u nisur edhe nga fakti se mbrëm Autoriteti Kombëtar i Ushqimit bashkë me Policinë e Shtetit me krimin ekonomik, kemi konstatuar në një subjekt që tregton parm këtyre qendrave mallra të skaduara, të cilat ishin rreth 50 litra lëngje, kryesisht ato me origjinë jo alkolike, amita dhe lëngje frutash, të cilat i kanë kaluar për procedim prokurorisë. Gjatë muajit dhjetor të vitit të kaluar, nga kontrollet e ushtruara me rastin e festave të fundvitit në qarkun e Fierit janë gjobitur 6 subjekte, ndërkohë që një subjekt tjetër është urdhëruar të pezulloj aktivitetin. Njëkohësisht, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit u bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë çdo rast kur ata evidentojnë mallra ushqimore të skaduara, në mënyrë që autoritetet shtetërore të ndërhyjnë për të marrë masa. Mësohet se aksioni do të vazhdojë edhe tek njësi tregtare të gjendura pranë shkollave në qytetin e Fierit. Gjatë vitit të kaluar në rrugët e qarkut të Lezhës u regjistruan 116 aksidente të ndryshme. Për këtë arsye mësohet se policia rrugore për këtë vit ka planifikuar të rrisë prezencën e saj në rrugë, ndërkohë që pritet edhe zbatimi masave më të rënda administrative ndaj atyre që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Megjithatë, pavarësisht masave të marra, mungesa e sinjalistikës rrugore vjen të mbetet problemi pazgjidhur në zonën e Lezhës. Sektori i policisë rrugore në drejtorinë e policisë së qarkut të Lezhës në evidencat për mbylljes së të vitit 2014 evidenton aksione të ndërmarra si dhe problematikat e hasura. Valentin Florini, shefi i sektorit të qarkullimit rrugor, tregon më tepër mbi atë çfarë u realizua gjatë vitit 2014, ndërsa u ndalë edhe tek nisma që pritet të realizohen në vitin që sapo ka nisur. Është përballuar një fluks i jashtëzakonshëm i sezonit turistik me shërbimet që qytetarët kanë qenë të kënaqur për sa i përket shërbimeve të policisë rrugore. Ka pasur në paraanalimin e aksidenteve ka qenë në krye të detyrës dhe ka pasur shumë pak në krahasim me 2013-ën janë jashtë aksidente rrugore për sa i përket me vdekje. Ka pasur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me gjitha institucionet, si me drejtorinë arsimore, edhe me drejtorinë rajonale të rrugëve, me pushtetin vendor. 2015-a po me të njëjtin angazhim do filloj për sa i përket shërbimet policisë rrugore. Ne do të ushtrojmë të gjithë kontrollin në lëvizjet mjetëve për sa i përket mjetëve të transportit publik, sistemimin e qyteteve të Lezhës, Sinjës, Mirditës, për sa i përket akseve rrugore do të shtojmë mjetet e masës të shpejtësisë. U bëj thirrje gjithë drejtuesve të mjetëve, masat administrative përsa i përket pajisjeve celulare do të rriten sepse janë burim aksidenti në këto akse. Një pikë ku policia rrugore pritet të fokusohet është bashkëpunimi me njësitë vendore dhe autoritetin e rrugëve për përmirësimin e sinjalistikës rrugore horizontale dhe vertikale, tha më tej Florini. Unë e thashë herë në qytetin fillim vitit, unë do ushtroj sepse sinjalistika në qytetet
është e dobë dhe lepë për dëshiruar, do vazhdoj takimet me kryetarët e njësive vendore për të përmisu sinjalistikën rrugore, si atë vertikale dhe horizontale. Ndërkohë, si pas ti në këtë periudhë dëbore dhe ngrica është në disa zonat të qarku të Lezhës, janë marrë masat në bashkëpunime dhe me firmat kontraktuese për të mbajtur rrugët në gjendjen më optimale të mundshme. Niveli i lartë i kriminalitetit, veçanërisht i krimit të organizuar, e ka vënë prokurorinë e shtetit në Kosovë në fokus të gjithë opinionit publik, por në qendër të disa kritikave nga institucionet ndërkombëtare. Në përgjigje të gjendjes aktuale, prokuroria e shtetit në Kosovë gjatë një konference në këtë fillim viti ka bërë të ditur se do të rrisë masën e ndëshkueshmërisë ndaj autorëve të krimeve. Ndërkohë, shtimi organikës së këtij institucioni për këtë vit pritet të rrisë efektivitetin e punës së prokurorëve. Prokuroria shtetit e Kosovës ka premtuar se viti 2015 do tjetë viti i kthesës në luftën kundër krimit në Kosovë. Kryeprokurori shtetit Syl Hoxha në konferencën vjetore të prokurorve përmendi dy sfida kryesore para institucionit që ai drejton. E para, si pas ti, ka të bëjë me numrin e pamjaftueshëm të prokurorve dhe për këtë është shpallur edhe konkursi dhe së shpeti do të pranohen edhe 18 prokuror të rinj, ndërkohë sfida e dytë lidhet ngusht me rezultatet konkrete të luftës kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe terrorizmit. Sistemi i prokurorisë së shtetit nga viti 2010 deri në vitin 2012 ka funksionuar parafërsisht me 50% të kapaciteteve të tij, ka thënë Hoxha. Mungesa e numrit të nevojshëm të prokurorëve pothuajse në të gjitha nivelet e prokurorive në Kosovë ka ndikuar në cilësinë dhe efikasitetin e sistemit. Ndërkohë, të pranishëm në konferencë kanë qenë edhe përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare dhe të përfaqësive diplomatike të akredituara në Prishtinë. Zëvendës ambasadori amerikane Jennifer Bakus ka kërkuar nga organet e drejtë që të rrisë nivelin e ndëshkimit, ndërsa theksoi rëndësinë e bashkëpunimit mes policisë dhe prokurorisë së shtetit. Prioritetet duhet të vazhdojnë të jenë luftimi i korrupsionit, si dhe krijimi një niveli më të lartë të ndëshkimit të autorëve të këtyre veprave. Ju duhet që të vazhdoni të luftoni dukuritë negative për të përmirësuar transparencën, suksesin dhe pavarësinë, ka thënë zëvendës ambasadori amerikane Bakus. Edhe qytetet e tjera të botës janë bashkuar Parisit në mbështetje të marshimit kundër dhunës dhe propaqes. Në Paris, miliona njerëz dolën në rrugë, ndërkohë që marshimit ju bashkuan edhe dhjetra krerë shtetesh dhe udhëheqës të komuniteteve të ndryshme fetare. Por marshime u zhvilluan edhe në vende të tjera, si në Shtetet e Bashkuara, Belgjikë, Britani e Madhe e të tjerë. Marshimet kundër sulmeve terroriste dhe terrorit të ditëve të fundit në Francë zgjeruan hartën e tyre gjeografike, jo vetëm në Paris, por në shumë qytete të tjera europiane. E gjitha kjo ishte një notë e lartë solidariteti e cila mbushi rrugët e Berlinit, Londrës, Brukselit me qytetarë të ndryshëm të cilët mbanin në duar pankarta dhe brohorisnin "Un jam Charlie". E ndërkohë që krah për krah me njëri tjetrin, 40 lider shtetesh, familjar, klerike, qytetarë të ndryshëm, ju bashkuan ditën e diel marshimit të unitetit në nderim të 17 viktimave të sulmeve triditore në Francë. Pjesë e këtij marshimi u bë edhe kryeministri ynë, i cili kryesonte delegacionin shqiptar, kryeministri britanik Kamerun, kancelaria gjermane Merkel, kryeministri izraelit Netanyahu dhe krerë të tjerë shtetesh, kryesisht nga Europa. Presidenti Holland, i cili qëndronte në radhën e parë të marshimit, tha se Parisi sot është qendra e botës. Dhimbje së familjarëve u janë bashkuar edhe qytetarë të ndryshëm. Ata mbanin flamuj dhe parulla "Un jam Charlie". Në total, numri i personave që marshuan nga sheshi Republikës përgjatë bulevardit arriti në rreth 1 milion. Ky marshim përnder të 17 vetëve, mes të cilëve gazetar, karikaturist e policë, është mbikëqyrur nga rreth 2000 oficer policie, 1350 ushtar dhe inteligjenca franceze. Ata qëndruan në gjendje gatishmërie për të mbrojtur më shumë se 1 milion marshuesit. Për herë të parë në historinë e saj të re, Kroacia ka zgjedhur një grua në krye të shtetit. Kolinda Grabar-Kitarović, kandidate e Partisë së Djathtë të Bashkimit Demokratik i Kroacisë, në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale mori më shumë se 50.5% të votave, duke mundur presidentin aktual Ivo Josipović, i cili garonte për një mandat të dytë. Këtë vit Kroacia zhvillon edhe zgjedhjet parlamentare dhe gjasat janë që të njëjtin fat si Josipović ta ketë edhe qeveria e majtë e Partisë Social-Demokrate.
Kroacia ka zgjedhur një grua si presidentet të sajën, është pikërisht Kolinda Grabar-Kitarović, ajo e cila është bërë gruaja e pare vendit, pas fitores në një gartë ngusht me presidentin Ivo Josipović në raundin e dy të zgjedhjeve presidenciale që u mbajtën ditën e diel. Kitarović, një diplomate e lartë i përket partisë Bashkimit Demokratik, Kroat, e cila rriti një fitore 50% 44% të votave, rezultat ky i bazuar në 80% të votave të numëruara zyrtarisht. Ndërkaq rivali saj nga e majta, Ivo Josipović, mori 49.56% të votave, i cili dy orë pas mbydhjes së kutive të votimit e ka pranuar humbjen. Ndërkaq, në fjalën e saj, presidentja e parë femër në Kroaci ka deklaruar para mbështetësve në kryeqytetin Zagreb se nuk do të lejojë askënd që të thotë se Kroacia nuk do të jetë e begat, e ndërsa bëri edhe thirrje për bashkim për të shpëtuar krizës ekonomike. Fitoria e saj është parë si një ndryshim i kursit të votuesve drejt së djathtës, pas dështimit të koalicionit të qendrës së majtë për të ndryshuar situatën e rëndë ekonomike dhe për të nxjerr vendin me 20% të popullsisë së papunë nga recesioni. Pas disa ditë përpjekjesh, ekipet e kërkim shpëtimit në ujrat e Indonezisë kanë arritur të nxjerrin në sipërfaqe edhe kutitë e zezat avionit të rrëzuar më 28 dhjetor, i cili shkaktoi 162 viktima. Analiza e të dhënave të regjistruara në dy kutitë rekuperuara pritet të zbardhin të vërtetën e aksidentit që pësoi avioni. Polumbarët indonezian kanë lokalizuar kutit e zeza të fluturimit QZ-8501, avioni Air Asia e cili u zhduk nga radarët në datën 28 dhjetor me 162 persona në bord dhe pas kërkimesh intensive, pjesët e tij u gjetën në ujrat e detit Java. Sipas autoriteteve indoneziane, bëhet e ditur se regjistruesi i zërit dhe ai të dhënave duket se janë mbuluar nga copat e avionit në fundin e detit. Për zhytësit ishte e pamundur të rreqe atyre për shkak dhe të motit të keq, por ajo do të vijoj edhe në ditët në vazhdim. Ky zbulim tepër i rëndësishëm vjen në mesin e përpjekjeve për të gjetur trupin e Airbusit A320-200. Aty mendohet të kenë mbetur të bllokuar pjesa më e madhe e viktimave. Nga të dhënat e deritanishme janë rekuperuar vetëm 48 prej tyre. Shkaku i aksidentit ende nuk dihet, por avioni kishte hasur në turbulencë ajrore për shkak të motit të keq, i cili kishte kërkuar të ndryshonte rrugë përpara se komunikimi me pilotët të shkëputej. Regjistruesit e të dhënave janë krijuar që të rezistojnë përplasjeve dhe zhytjes në ujë. Dhe janë të pajisur edhe me lokator në New York që dërgojnë sinjale për të paktën 30 ditë. Gjetja tyre është e një rëndësie thelbësore, sepse kutitë e zeza mund të ofrojnë informacion mbi momentet e fundit të fluturimit përpara aksidentit. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Por më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim në edicionet e ardhshme.